deputet i parlamentit Zvicrës. Mirë po, kja shka më interesu mua, ajo që ikin në ora 6, i ka posë dhe cupalot, i mjelke, vetë, tomnin që e ka që për gazari aja gruja tina, ajo si ju ka kry demoni i ka mjelto, ato dhe cupalot, e ka nërë më gjesin, u hi u la, u pastru, i ka vesh të eshat katolikit, kravatin, ka shku me kjerë në parlament Zvicrën. Përshëndetje. Si jesu u halon? Mirë falëndetje, ju. Mirë falëndetje, ti jemi pra emisionin 05, prej nga jene? Jena nga komuna Shtimës. Shtimës? Po. Jetoni aty apo? Ja, na e tujmë Zvicër, jem që 35 vite jetoni. 35 vite? Po. Qka punan me, qka merësh? Mirë me punë të rrugve, të bëndë shtetit, dhe mëndë të ziskomave, të koblave, zdo loj qka interesuën për shtetë, dhe shtetët komunat, dhe mëndë shtetit Zvicëran qka interesuën për mimbojtën natyre, se dhe mëndë zdo sa një ditë mirë qka duhet me pasë dhe përmëmojnë mimbojtën e shtetit. Puna vështira është në varet njëri ju që është i zoti, që ko, dhe me onë, që është i avdu me honë kryu, edhe dhe me onë edhe, nuk ka është interesant vetë në fëqia punëtore, po është edhe, më konë, edhe logika. Legenda, dhe më konë, kja është më kërësori, edhe të një tira, ku ta kish logike, ku ta kish kujtë okej, edhe me ndonë mirë, ki ideja për shamë, edhe puna letësot. Ndërru, më pyta që kam për sot dështë, cila është gjëja më interesante që keni parë në Zvicër? Ta shë 35 vite që i aty, qka ke po interesante që ke thonë kjo? Janë dy gjera. Gjera më kryesore është, qka më ka pëlqyer mua, kjo është edhe, kam qef edhe deputet të Republikës Kosovës, përgjësi, pa më rrasit së partia është, okay. Keti përshëndes, vetë isha mi a thonë një fjallë, unë janë Mejdan nga Komuna Shtimës, jetoj nga kantoni Berni në Zvicër, sa në më kryesore që kam interesu spori, unë jëmë konë qysh para luftës në Zvicër, im doli ri edhe jëmë shku një 3 mujtë ditë të një familje Zvicërane, edhe aty më këmë dimuar me një bujësi u kona e, kuptohet, edhe përshka që jëmë konë një ri, këmë dishme në dimi që mësë me bo shpenzime së zonë që i këmë fitu para, së e këmë gjendja pak para luftës që i marshin të rritë në Kosovë, politia Serbisë, dhe mënë i kanë liua shtetit dhe mënë Kosova që i jem shumë gjendë të tronë që i një mësë më nëjtë shukë honë edhe që du të minojtë më nëjrujtë atë di mësë më nëjtë punë honë edhe si i marrë një që në shtorë në gratësi. Mirë për në atë moment, unë e kom nëjtë në atë ku aty dhe pa të shku të Zvicrani që ti kësë t'i kërës i parët. Ti ndimbaj vetëm për ushqim, punajtaj vetëm për ushqim e për fjetje, që ti kërës i parë në atë ku. Ne kuptojmë gjendën këtë shqiptarët e kemi posë në atë ku, skamin, përgjësia. Mirë për, shakon po më gjendën më interesant është, a i Zvicrani ka punu në parlamentin Zvicrën, deputet i parlamentit Zvicrës. Mirë po, kja që ka më interesu mua, ajo që ikin në ora 6, i ka posë dhe cupalot, i mjelke, vetë, tomnin që e ka që për gazari aja gruja tina, ajo si ju ka kry demoni i ka mjelto, ato dhe cupalot, e ka nërë më gjesin, u hi u la, u pastru, i ka vesh të eshat katolikit, kravatin, ka shku me kjerë në parlament Zvicrën. Edhe ai njëri ku në njofshë, edhe kërë u kryjë në ora 5 mbrëmje, pe parlamentit Zvicrës, dhe me honë, u kryjë të familjave që ka aty në fshatë, a i mëna veqë i ka hikë të ishët dhe punës, edhe me gëzim, dhe me honë, kravate, këti ka hikë zotlinë personë në konë, edhe pasonik, po shka më intereson, hobi ti, edhe ja ka njësë, edhe i ka mbjë lopë, normal mbrëmje, ka ponu, kja mund ka interesu, atëri më në qëtitë, qysh mund kja më ndohë, se nësë imi pravu, nësë i rosë, po kja është dhe me honë, armëria e shtetit Zvicrën që ku kanë arritë ato. E desha me honë ti në deputetet unë që ta akum po, unë që deputeti Zvicrën i kam i lëptë kështu edhe gjithë mund me gëzim. E deputetet e parlamentit Kosovës jam i bindi që të nuk e vojnë kuar. Po, këto desha me honë një, edhe dyta, që kam interesat unë që punaj të më në shtetin Zvicrën, ashtë që kum po në rejkat e Zvicrën, dhe me honë bjeshkë që i ka Zvicrën, i ka shumë bukra, edhe që i bojnë ideja, që vinë ta, edhe me kalimin e kohës, bojnë që shetë ideja ta, ata e shkojnë vetëm për para, dhe mënë edhe kanë qenë, si gëru një jetë, për një këtë gjatë, dhe mënë kuptuat, të shtos të ega, të gjitha ti mbrojnë, gjitha kujdesën për mosa, për gjithë shka i dojnë shumë, dhe mënë qenë të këtë gjithka. Mi për ma interesant, që kam më ka interesu mu, që për vetë një juve, do me aftu i përgjegjen. Hale, okay. Zvicrën, dhe mënë ideja, Zvicrënve, edhe unë me një arkitekt, që kemi bisedu këtë tema, që kemi morë pyjtë, që kemi bo ide, shka interesant që është për shemëll, e i marrin lisat në malë që janë, dhe më varë trasia 30 centen, 20 centen, ku të dhjetë më atërosh, i prejnë më atër 2 metra para se me rëndë tuk,
i lëzojnë lisat i hikën, i morim ato makinat, edhe ato dronë i kapim ato lukët pagerit, i kapim edhe dhejon e shkunin, e hikin me gjithë rraj lisin. Edhe atë lisë e morin, kur ta përpënojnë rejkat, i shtinë në për rejka, i bojnë, dhe me herë në shmajnë pozitën e djatë, i deponojnë pikas pika, edhe ato lisa, që është ideja atin edhe vërtet është kjo, që peshqit që jetojnë, që vinë, që rritën, që shtojnë, është për me vlajt peshqit në lisa të rojnë të lisa. Edhe, po, në rojnë të lisa. Lisa po, edhe është ideja që e bujnë të edhe vërtet është kjo që vlajnë, që ratojnë, lypin që ci edhe peshqit në atin me vlajnë. Dhe mund, kja është disen që e kumë vretëtu që shajnë të asante që në ka orën. Edhe kja është shumë e vërtet, edhe në pëlqen. Indrum, falenderoj shumë që na dha këtë informat, të falenderoj sinqerisht shumë edhe po e shoh që jeni një zotëri vërtet edhe bos. Falenderoj shumë edhe ashtu bos jam. Falenderoj shumë.